السلام عليكم أخي نجرو. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Porzit në ligjëratën tënde e cekë se mos folja namazit është fatkeqësia më e madhe, sprova më e madhe që mund të kap njeriu. Një shpjegim. Realisht dëshmia e besimit në njohurinë e Allahut është për ulja ndaj madhnisë së Allahut. Mëkati i parë është ai kur Allah e urdhëroi mi ba Ademit sejdë, fasajdu illa iblis aba wastakbara wa kana min al-kafirin. Gjithë i ran sejdë pas iblisi alayhi lana dhe u largu nga mëshira e Allahut. Për ulja është dëshmi e besimit në Allahun, prandaj pjesa më e lartë e fytyrës nëse i nënshtrohet madhnisë Allahut është pjesë e dëshmisë së Allahut subhanahu wa taala. E padyshim se pas shahadetit, obligimi i dytë për shtyllave të Islamit është falja e namazit dhe nuk ka fatkeqësi dhe sprovë më të madhe se ai njeriu i cili nuk tregon kujdes ndaj madhnisë Allahut. E kujdesi dhe obligimi jon karshi madhnisë Allahut është që të kontaktojmë, të komunikojmë me të madhin Allah 5 herë në ditë, ku Allahu ka dhënë dispozicion 24 orë, ndërsa vetëm 25 minuta e ke kontaktin me Allahun, në të cilën disa nga ulemat kanë thënë se namazi është lidhje me Allahun, apo është kontakt me Allahun që ti kërkon udhëzim, kërkon mëshirë, tregon bindjen dhe nënshtrimin ndaj madhnisë Allahut i cili meriton. Prandaj, ka thënë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në kuptim të hadithit se diferenca mes atij që beson dhe nuk beson është falja e namazit. Prandaj, duhet me pas shumë kujdes se nëse e lën namazin me qëllim del edhe prej fejes Allahut. Prandaj muslimani duhet të mkon vigjilent, edhe nëse ne e kemi besuar Allahun, atëherë ta dëshmojmë këtë me një vepër shumë madhështore, e cila është dritë në fytyrën tënde, e cila ta ndriçon. Ka thënë Sheikh Uthejmini rahimahullahu taala, ai i cili i përulet Allahut, Allah ja ndriçon fytyrën, ja ndriçon zemrën me dritën e imanit dhe ja ndriçon errësirën në ditën e Kiametit, kur është në ditën e Kiametit. Prandaj nëse don ta ndriçosh fytyrën tënde, zemrën tënde dhe ahiretin tënd ditën e Kiametit, falë namazin. Starto prej këtë muajt Ramazanit që është mundësia e artë që shejtanët apo djajt janë të lidhur, të prangosur, lidhur me të madhin Allah, se do të shpëtosh, thot Zotin Kur'anin famlar në suretul Mu'minun, të shpëtuar janë ata të cilët e falin namazin me frikë dhe respekt. Do thot nuk është i shpëtuar ai që nuk falet, po i shpëtuar është ai i cili falet dhe e dyta falet me respekt. Allahu na baft prej atëve që falim ya rabbel alamin. Amin. Pra, do më thonë, pasi të futet në varë, kupton se sa fatkeqësi e madhe pas ka qenë mos folja e namazit. Pa dyshim, se ewelu ma ju hasëb el abdu jomë el qiyam e sala, logaria e parë në ditën e kiametit, robi që do t'jep përgjithsi para madhnisë Allahut, është me namazin. Nëse me namazin i ka pas raportet e mira, do t'i ketë me gjitha veprat e mira. Nëse me namazin nuk i ka pas punë të mirë, atër dhe më tutje është të vështirë. Allah në rëjtë, selamu alaikum.